Unë jam bërë o bresh, e vuaj shumë, jam gruja e tretë e burit, as nuk më bën hesa për njeri, veç numër më she. Përshëndetje, anonime ju lutem, pra kjo është historia ime, po e bie as kurt sa mundem. Jam i martuar, u martova me një burr që më ka grua të tretë. Mua pasi më vdiq burri i parë në aksident pas 3 vitesh, pauze u detyrova të martohem prap, e kurse ky më gruan e parë ka 2 fëmijë, vajzë 16 vjeç e djalë 18 vjeç. Më mori e më bëri loj për fëmijët e ti. Më malteton pa ndalë vetëm se pak dua privatësi me burin, zdua të talën fëmijët me mua. Të më të heqë zvar djali 18 vjeç e të më shof në momente jo të përshtatshme. Të më hy në dhomë e për këto gjëra i lutëm burit, a ka mundësi që mos talën e të mundem të kaloj së paku kohën kur gjitemi në dhomën e gjumit. Së paku fëmijën tim pasi kam një djalë 1 vjeç. Dhe unë lë djalin tim e luaj me djalin e tij 13 vjeç. Pasi po nuk luta më maltretoj burri. Vjera është një grua shumë e vështirë, shumë nervoze. S'më do as mua as djalin që e kam me të birin e saj. S'na do probleme pa fund. E në kohë të fundit burri ka fillu caullëtime në Zvicër. Shkon vjen nuk tregon çka bën. E ku rri atje te një shok thot, e tash ka ikur e ka 7 javë zvjen, nuk më merr në telefon. Më shkruan vetëm SMS. E pyes te kush je? Kur do vish? Nuk tregon. Për tet mos më pyet, un jam bërë o bresh. E vuaj shumë, jam gruja e tretë e burit, as nuk më bën hesa për njeri, veç numër më she. Por ka një person që e di që është gabim, kolegu im, i punës që është po ashtu një burr i martuar që e njoh që fëmi. Ma të na është faqur një ndjem dashurie të dy e kemi. Por ai është një njeri shumë principel, shumë i drejt e di që nuk e shef as a i të arsyshme e as unë një lidhje pasi nuk ka perspektiv, por e vuajmë të dy këtë ndjenë, sa herë takomi. Djenja shtohet, shkruajmë se mes më ka shprej djenjat e tija dhe unë të mijat, por e dim që s'mund të jemi bashk. Por duhemi si has një herë më parë. Unë mundova të tërhiqem, më tha, kaq nuk të lë vetë. E as të largohesh e vuan dhe çdo problem timin. A i pas i din çdo gjë e ka parë se jam të një lagje e vuaj dhe unë që e takova në kohë të gabuar, këtë person. Mos më gjikoni ju lutem, e di është gabim, por ndoshta refuzimi i burrit tim më shtiu në këtë pozit. Ndoshta ishte e shkruar një dashuri e madhe mes dy personave që janë të lidhur me dikë tjetër. Faleminderit dhe respektet e mia.